Nuk është atë ka pas për atyune që jonë kont të interesune dhe ka ndash me dit. Jo, s'ka qenë shumë fakt, nuk është të kam ndash me qitë vetën zjarë veç për me mbrojt një kauz, absolutisht, në qofë se mund të kësha qujtë zjarë në thojz, okay. Apo është të vërtet, dhe me thonë, une e pëlqej bukurin, e pëlqej njerion, ma shumë shkoj për energjin e njerion se sa gender, dhe me thonë, se sa gjinin e personit, po normalisht që jo me martu me që 12 vjetë edhe me një mashkull që e du pa fond edhe më dam pa fond, kështu që nuk sikur me qenë për shembull thjesht heteroseksuale, thjesht nuk kam më sy për kërkon tjetër, edhe kjo ka bërë që me u rahatu, po normal që më pëlqejnë për shembull njerëzit edhe energjia e mirë, po ti isha single për shembull. Mirë. E mohoj këtë gjë. Linda, çka ka qenë diçka që ke thonë nëse e kisha bën ndryshe, ndoshta nuk kisha dalë sot? Nështë ta eskalimet e te për ta emocionale që i kom pas. Se ndonë njerë i zdullimit mm -hmm. bënë edhe me pas, me thonë fjallë që you didn't mean, që si ke pas nështë ta serioze, as ke dasht me i thonë ka që seriozisht, mm -hmm. dhe ke kom blëndu njerës, si kur që edhe jo më blëndu shumë, për shumë ajo pjesë të komenti për kaderin, që absolutisht se ku menu bashkë ashtu personale, mm -hmm. po nëse për shumë më blëndon edhe tani u mundu me prik edhe ma shumë që me do më thënë, e kom gasmu pak ma tepër se sa që duhet. Edhe një sen tjetër që jom, jo pishmon, po kisha dash nështa me përbalu pak ma letë, jënë kon situatat me ganin. Se qatë shumë ka irritu, do më thënë që kom dash nështa dhe fizikisht me eskalu, po absolutisht e kom di që jemi para kamerave dhe s'muj me bo gjonat pahishme. Absolutisht si do mos që jam edhe artiste. Po normalisht që më ka irritu pa fund edhe jo mundu me majt, me u përbi edhe me thonë, okej, hajt t'jalshoj edhe unaj fjallë të shumë.